Kryeministri Hashim Thaçi tha sot se kthimi në shtëpi është e drejtë e garantuar për gjithë qytetarët e vendit pavarësisht së përkatësisë etnike. Komentet e tij pasuan një javë protestash të grupeve të qytetarëve serb në pjesën veriore të Mitrovicës, të cilët po kundërshtojnë rindërtimin e disa shtëpive të shqiptarëve në atë zonë. Policia edhe sot përdori gazin lotësielës për shpërndarje një grup protestues, të cilët kërkojnë ndërprerjen e punimeve për rindërtimin e shtëpive. Nga Prishtina njofton korrespondenti Besim Abazi. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se askush nuk mund të pengoj kthimin e qytetarëve të vendit për të jetuar në pronën të tyre. Komentet e tij pasuan një javë protestash të grupeve të qytetarëve serb në veriun e Mitrovicës, të cilët po kundërshtojnë rindërtimin e 5 shtëpive të shqiptarëve në atë zonë. Edhe sot policia ka hedhur gaz lotësielës për të shpërndarë një grup prej 10 protestuesish, të cilët kërkojnë ndërprerjen e punimeve për rindërtimin e shtëpive, derisa nuk arrihet një marrëveshje për kthimin edhe të serbëve në pjesën jugore të Mitrovicës. Por kryeministri i vendit Hashim Thaçi tha sot se drejta për kthimin takojnë pjesëtarëve të gjitha komuniteteve. Ai kishte mbledhur udhëheqësit e komunave të Kosovës për të kërkuar angazhim në krijimin e kushteve për kthim, ndërsa i quajti të dështuara përpjeket për pengimin e këtij procesi. E drejta e kthimit në shtëpitë dhe pronat e tyre, e drejta e ndërtimit, rindërtimit e shtëpive, është e drejtë elementare, jetësore, ekzistenciale, dhe është e siguruar kjo mbështetje për gjitha ta njerëz, pavarësisht nga dallimet etnike, të jetojnë kudo që ata dëshirojnë, të jetojnë në pronat dhe shtëpitë e tyre. Ky proces nuk duhet të politizohet, përkundrazi të shikohet, të kuptohet si një proces krejt normal i ndërtimit, rindërtimit të shtëpive dhe rikthimit të njerëzve në pronat ku kanë jetuar të paret e tyre, ku kanë lindur, ku janë rritur dhe tash vazhdojnë jetën e re në Kosovën e re. Kryetari i komunës së Mitrovicës, Bajram Rexhepi, tha se pavarësisht problemeve aktuale në veri, gjendja e sigurisë është më e mirë se në të kaluarën dhe nuk do të lejohet se dikush tjetër të vendosë për kthimin e qytetarëve në pronat e tyre. Mendoj se është duke u bërë një punë e mirë, është një situatë shumë më e mirë e sigurisë, është një lëvizje e lirë për gjitha komunitetet dhe ta largojmë politiken nga çështjet që janë drejt legjitime dhe ta shqyrojmë këtë si çështje legjitime dhe humanitare të njerëzve më këtyr në pronat e veta. Ka individ caktuar, në balafaqojmë edhe Mitrovicë ku grupet caktuara dëshirojnë me vendos për fatin e tjerëve që këta na nuk e lejojnë. Parimi i kthimit është mbështetur edhe nga pronia ndërkombëtare në Kosovë, e cila ka dënuar aktet të dhunës së ditëve të fundit. Incidentet në veri kanë nxitur edhe reagimin e Bashkimit Evropian, i cili është prerur i vendosur që t'i bëjë të dalin para drejtësisë të gjithë ata që rrezikojnë jetën e personelit të misionit të këtij bashkimi dhe qytetarëve të Kosovës. Për Sirin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.